Jemi rikthyer për të vazhduar me të tjera receta këtu në Rezedielli. Do kalojmë tani tek tradita e Shkodrës. Sikundër unë e përmenda dhe në hyrje të programit, kemi një supë me oriz sipas traditës së Shkodrës. Jo vetëm me oriz, ka dhe produkte të tjera. Ta ka mishin e grirë, ka qepën, ka salcën, kri pa piperi. Nuk shtojmë asgjë tek te mishi i grirë, pra nuk shtojmë asgjë. Sepse jemi mësuar që themi mund shtemi karafil, mund shtemi kanel, ajo është tjetër, ose kur themi ndryshe në gjuhën popullore, drugu me sele, dikur në moshën tonë, thonë drugu me sele. Ajo është në një recetë tjetër tek salca bolognese, që duam të bëjmë ne, ose tek kimaja në pasticha. Pra, e lë, mishin e grirë, deri sa, e shikoni, deri sa, të kokryzohet, tu ku mishi grirë kokryzohet, do të shtoj qepën. Qepën e grirë, unë e kam kaluar në blender, sepse dua që të më ketë tjetë në formë pureje, në formë pureje, po të ketë edhe ato lëngjet brënda. Pra nuk dua ta kaloj të jetë e thatë. Kur ne e presim e thikë, normalisht e kemi të thatë. Edhe në prerim e thikë që ne e kemi, sërish nëse nuk i kalojmë ato goditjen e fundit fare, atër është e thata. Këtu, do të shtoj. Pak fare, krip. Pa tjetër që orizin, ju duhet të shplani mirë, që mos të kryohet ajo pjesa shtresa e sipër me e bardhë që kryon ato fluskat. Unë, për efekt të kohës, e kam zirë në gjysmën e minutazhit që mua më duhet. Do të përdor longun ose buljonin e perimeve, që kisha në tavë me perime, dhe që kshu i jap një aromë, më të veçan, do thoni ju po çorba nuk e ka. Sa më shumë lëngje perime që vendosni, aqë më mirë është. Aqë më mirë është. Mos mendoni se jep një shije, nëse ne keni perime të racionuara në mënyrë të barabart, nuk më zotëron një loj shije e perimes. Po. Asë të kuptonë në njerë që do bizotëronë në të shije. Ja, pra, deri sa mua të kemë djersitje në tenxhere. Kjo është e dura. Normalisht në basë të kërcitjes, kryon perimja në tenxhere, ne dimë nësë është e thatë, apo ka lënga koma. Lëngje, po. Pastroj gjithmonë ansoret e tenxheres, shumë mirë. Do të shtoj. Salsën që unë kam një lukë salsë të koncentruar, si kurse kam të shëqëruar bashkë me një lukë salsë pure domate. I kaloj. Sërisht. Qiko që kemi dhënë këtë ngjyrën e kuqe, e duhur, pra asë ta mbysin fare, po mos e dhe e zbardhulluar. Nëse unë do kemë orizin të shplarë, e shtoj direkt. Unë e kam më pak, sepse e kam të gatuar, dhe duhet apunoj akoma dhe më mirë salcën. Akoma dhe më mirë salcën. Gjithmonë unë them, dhe duke si kur unë bie në kundërshtim me këshilla që japë, që luga e drurit nuk vendoset shpesher në të nxeri. Ja në disa gatime që kërkohet përzjerja e duhur dhe e mirë, dhe të mishi i grirë pa tjetër që duhet. Pa tjetër që duhet. Pra, e përzijaj mirë, që gjdo pjesë, gjdo sep që ndodhët në të nxere, të jetë e ka urdisur, të jetë e ka urdisur dhe e djersitur këshu si duhet. Shtoj sërish lëngë. Asë një hemë osë keni manin të mbaroni një punë dhe të shtoni gatimit. Njëre mirë lëngun. Lëngë, gjithmonë, lëngu që shtoni duhet jetë i barabart me nivelin që kenim tek mishi apo tek perimet. Dhe në finalen fare, ju mund të shtoni një gisht më tepër. Unë këtu ka majdanozin, që majdanozin e shtoni në fund fare, sa më mirë të shtoni në fund, është aqë më mirë. Janë disa gatime, që mua çorba nuk ma kërkon, që kërkon vazhdimisht bimët aromatike të shkojnë në dy pjesë. Pra, gjysë ma shtohet. Gjatëzjerjes. Gjatëzjerjes, dhe pjesa tjetër për t'i dhënë atë final, që ta finalizoj, më pasë. Le të shtoj tani pjesën tjetër të orizit. Mendoni ju që është shumë, as pak nuk është shumë, sepse kam qorbë. Dit e plotë. Ja.
si gatim, jo e holl. Mund të jetë një ndryshimi çorbës dhe i supës, sikurse vej gjellës, kanë ndryshimet e veta. Supa është e holl. Është më e trashë se salca. Që bëjmë bechamel apo këto. Çorba është një supë e trashë me pak lëng. Kurse gjella është tjetër që e dini, pra, shumë më plot me trashë. Kështu që jemi tek çorba më tepër në traditës së Shkodrës. Përzierjen, shtoj dhe masën e kripës këtu. Tani, shtoj lëngun që mua më ndryshoj niveli. Të gjithë masë. Përzierje të mirë. Mua më duhet, pa tjetër mua më duhet juve jo, sepse unë e kam zjerë dhe mos e krijohet ato topa-topa. Ajo masa e orizit. E lë të zihej avash, duke i vendosur kapakun dhe duke marrë këtë ngjyrën e bukur që ju shikoni tani këtu në ekran. E rregulloj shijen, gjysmën e shijes e rregulloj me piper dhe një përzierje të lehtë dhe yxhym me kapakun. Dhe ja lë të zihet u gatua. Në rehatin e vet, në rehatin e vet. E çorbës e traditës shkodrane. I lexojmë përbërësit, kemi tabelën tonë ku kemi renditur përbërës dhe gjithë këto receta që kemi gatuar sigurisht që kanë lënë një lloj impakti tek anvisat, tek zonjat. Kështu që na duhet mendimi juaj se si janë këto receta të ditës së sotme. A ju funksionojnë, a ju japin pak ndihmë apo jo, a ju vlejnë? 2 qep mesatare për supën e Shkodrës. Një filxhan çaj mish i grirë, gjysëm lugë gjelle salcë domate, 2 filxhan kafeje oriz, krip, piper i zi, pak gjalp dhe në fund fare do ta servirni me lëng limoni. Majdanozin gjithashtu. Kaq ishte supa. Vazhdojmë tani tek një produkt që e gjejmë sigurisht të gatshëm kudo në supermarket, por gjithmonë gjërat e gatuara vetë në shtëpi janë më të mira. Nëse e di që do më duhet. Vendos. Bëhet fjalë për majonezën. Si ta gatuajmë në shtëpi, cilin e përdorim në gatime të ndryshme? Pra kam. Sigurisht kur e përdorim në shtëpi me produkte të freskëta, është akoma dhe më e shijshme. Kam të vërtetë të vezëve. Gjë që unë do t'i shtoj tani direkt. Në vazhdim të sasisë që do bëjmë. Nuk më duhet e bardha fare. Po. Pra nuk më duhet e bardha fare. Filloj dhe era. Patjetër që kam pak mas, por mua nuk më shqetëson. Do të rrah deri sa kjo mas mua të më zbardhet. Do të shtoj vaj. Dhe më duhet shikon tani fillon e kapë. Pra, ty kemi shtuar vaj vegetal, ë, jo vaj ulliri. Vaj vegetal. Do të shtoj të gjithë të masën që kam. Pra në 200. Thank you.
duhet të presim të shpërbohet mirë e verdha. Nëse u shoh, një sekond. Sepse? Sepse na duhet edhe të ndryshoj pak ngjyra, pra do të rrahem aq mirë sa e verdha të filloj dhe të zbardhet, të ndryshoj pak ngjyrë, plus nëse u shoh që masa ime është me pakët dhe kjo është gjithmonë në varësi të vezëve. Pra veza nëse është me vogël, mua më duhet me vogël varet sa të transferoj të bardhën e vezës dhe sërish unë të bëj një shtim. Ne vazhdojmë dhe rajin të sërish. Kuam dhe një të verdhë veze. Tani halli është që ta dëgjojmë telefonatën. Që ta dëgjojmë kush na ka trokitur. Nëse unë nuk ta pres, do na prisni vetëm pak sekonda. Shtoj të... pak ose fare uthull. Po. Sepse ajo cahet brenda. Super. Pra, kemi përzier dhe një, si që thamë, produktet të ti përmënd në recetën tonë. Mirë më njësi. Miki të lutem, më të japë. Miki të lutem. Po. Dhe të japë është një recetën në qaj. Pa tjetër është po.